O, ju përshëndes të bacanorë. Fuck politikës, se na bonën rezil. Veç që kum harxhu kohën kot mas tyne, e jam dëmtu, e kum sakrifiku shumë, ju e dini, as ja kish pas vlerë. Shumë shokë që ma kanë dasht mirën më kanë thonë për para, po unë s'i kum besu. Bacanor, edhe shpirt me dhonë për ta, po dhjava e ki. Kur i verifikova senet i pash me sy vet, me sytë e mi, çfarë njerëz janë, definitivisht kam heq dorë nga politika dhe s'um intereso kurrë mo për asnjë parti cila fiton a cila humb. Për mu janë të gjitha njësoj. Bile bile me m'ngu mu fansat e mi as që kishin dalë me votu. Hiq qëto zgjedhjet lokale kum pas qef mi ndrru kryetarin e Drenasit, ma vonë ju vim me do storje, me do gropa, me do gjendjen e Drenasit ju tregojmë, tani ju votoni ka doni, veç me ja tregu realitetin, a zgjedhjet nacionale Nuredini as hapin s'e lun për njerin e gjakut. E që besa s'keni pësu ju si korone, e nuk keni hjek si korone pej tyne, unë e thash nuk po di as kah me ru mër vlla, me ru pej atyne që ma kanë inati, a pej këtyne që kum ba që ty për këta s'po të deshin as ta. Këtu në Kosovë, sa ma shpion që bohesh, sa ma idiot, sa ma hajn, sa ma i poshtër, ma shumë po të deshin. Unë ashtu s'un bohna kurrë, du me mbet i ndershëm edhe me nder deri në frymën e fundit, se nuk mund bohna unë asi njeri. E ata që më kanë thonë ka përfitu Bacanur për para, tash pe din që Bacanur kurgjo s'ka përfitu, veç ja ka hu. Këta basa, ta nuk din me dhonë kuj, edhe shpirtin me dhonë, po veç me marrë këta, këta veç me marrë, këta jenë qaq tënd, e që kur nuk njihen bre, që e kqyrni tash kuvendin, ngërçin politik, e kanë ba ato sikur shtallat kuvend, qeveria, faqe zeza, ai marrë është me ja përmen emnin, unë mos merrna me ta, definitivisht Bacanur veç me punë të veta, qa më kanë met qëto vjetë, që më kanë met edhe qëto, du me shijue, du me shku të varrezat, me i bon nderime atyne që kanë vdek, edhe për këta gjallë paqe, kaloni mirë.